nga një oligark. Nuk ka rëndësi po thua se çfarë emra është doketas. Ata që ministrat e vërtet në Shqipëri janë oligarkët. Ata i bëjnë projektet, ata i përgatisin koncesionet gati, ja japin Edi Ramës, Edi Rama u kalon ministrave dhe ato miratohen. Dhe kështu asetet e Shqipërisë po u kalojnë oligarkëve dhe ne heshtim. Dhe ne themi kë ministri do mbajë kë shënsi ka figurina që do vë Edi Rama për të na gënjur neve. Problemi është që asetet e vendit po zhduken brenda ditës dhe askush nuk po flet. Mm-hmm. As opozita, kuptohet, se tu s'ka opozit, ka ko. Do të ndalemi dhe pas pak aty në fakt tek qëndrimi i opozitës dhe gjithë kritikat që vijnë përgjatë këtyre ditëve. Por duke mbetur dhe pak tek retorika, pra, e kemi thënë vazhdimisht në intervistat ndryshme televizive, e kanë thënë të ftuarit sigurisht dhe jo unë, se asgjë nuk bëhet në mënyrë të rastësishme, asnjë deklaratë e Ramës, asnjë lëvizje e Ramës nuk vjen në mënyrë të rastësishme. Nga dorëheqja e Najada Çomës deri tek fakti që në vitin 2030 do të rikthehen shqiptarët. Çfarë na thot ne? Na thot që Rama vazhdon të insistojë që do rritet deri në 2030 në pushtet. Deri në 2030. Po, këtë insiston. Me projektin 2030, ai e përmend, sepse është tot na garantoj që do jetë deri në 2030 në pushtet. Ne këtë dim tashmë, pas 25 prillit e kuptuam që Edi Rama mund të rrimë pushtet sa doj. Për sa kohë të ketë mbështetje ndërkombëtare për të manipuluar zgjedhjet e Shqipërisë dhe për qeverisur si do qefi, ma i do të rrisat doj, kjo nuk shëtuat. Për sa ko populli do e pranoj këtë, do ullë kokën, kur e shej që vullnet i ti tjetërsohet, a i do të rrisat doj, dhe kjo nuk ka rrës një lidhje. Shqipëria është i vënd lehtësisht i qeverisëm nga autokratët. Mm-hmm. Vëndet në përgjithsi, vëndet popujt kokullur, ku diktatura ose sistemi autokratik është tashme instaluar, janë lehtësisht i qeverisëm dhe ju shikoni në Iran, vendosa e to lau se kush dhe presidenti praktikisht, e vendosa e kush dhe fitojnë zgjedhjet. Dhe kjo është gjë krejt normale, për në tje. Në tonë, sepse ishë një vënd tashmë i një republikë islamike, ku aja do lau është autoritetin nëmër një. Ne jemi një republikë autokratike, ku Edi Rama është një riu që e ka marë pushtetin, e ka rëmbyr, zgjedhjet bëhen formalisht, si në gjithë këto sistemet hibride, demokracit hibride, zgjedhjet bëhen formalisht se nuk ndryshon asgjë, Edi Rama zgjedh opozitën që do, zgjedh ministrat që do, zgjedh mediat që do dhe vazhdon të qeverisë si çdo. Dhe kjo është një gjë që tashmë është bërë realitet. Në 25 prill u konfirmua që do të vazhdojë kështu. Edi Rama zgjedh opozitën që do. Po ndalemi pak te opozita, pastaj kalojmë tek çështja e Afganës, ajo është një çështje që mendoj që duhet marrë pak më shumë vëmendje. Po është e qartë se zgjedh, sepse ne zgjedhjet e 25 prillit njerëzit tentuan të ishin Edi Ramën dhe e vetmi gjë që nuk eci ishte opozita. Ne këtë kemi thënë tashmë. Dhe opozita në vënd që të reflektonte, sot e kemi përsërit me të njëri kryetar, që nuk dhe azoreqen minimalisht sa për shqyë faqa, kemi po aq, ma dhe më keq me mecë se sa që ka qenë, po aq të lidur ma dhe më keq me oligarkës se sa që ka qenë, tashmë opozita është bërë një...